pa nga regjia, ndërkohë, të më vendosi në dispozicion hartën, do të kemi mundësi ta shohim për të kuptuar të gjithë ata që e kanë dëgjuar vetëm në lajme, se ku jemi të pozicionuar në hartë kur flasim për bazën detare të Limionit në Sarandë. Është kjo zona këtu. Është kjo zona këtu, ky xhiri i vogël që me sa duket, sigurisht është një bazë detare e rëndësishme për forca detare, për nivelin strategjik të cilin ka, për ushtrinë në përgjithësi, për sigurinë kombëtare, po sigurisht edhe një zonë shumë e lakmuar për turizëm, që kanë gjallur edhe interesin e investitorve apo të privatit për të investuar aty. Po në këtë zonë, në qoftë se do të zvoglohemi pak në hartë, sigurisht që ka interesa të gjithë atyre që janë ish pronarë dhe që kanë dashur gjatë gjithë këtyre viteve që t'ju rikthehen pronat në Bregdet, dhe në gjithë informacionin që kemi marë, banorët e Nivicës nga Kakomeja dhe deri afër xhirit të Limionit kanë pasur gjithmonë pretendime për pronat e tyre, përfshi këtu edhe një zonë që është afër bazës tetare të Limionit. Shumë interesa të bëra bashkë në këtë gjitë vogël që është baza detare e Limionit, që quhet xhiri i Limionit dhe ka që ka edhe një port që quhet porti i Limionit. Çfarë përfaqëson baza detare e Limionit? Unë do doja që të më ndihmonte pak me çollari, edhe për të më shpjeguar pak ku pretendohet që do investohet, cila është zona e kësaj baze, çfarë shohim ne në hartë që do t'jepej me qira, o që është dhënë me qira, pavarësisht se aktualisht është vendosur në sekuestro preventive nga gjykata e posaçme pas kërkesës prokurorisë posaçme në bazë të hetimit. Në më dhënë, çfarë ka ndodhur? Po, të lutem e ja. Okay. Për të qënë, baza detare e Limionit është krijuar për herë të parë në vitin 1969, por ajo ka marrë strukturë të plot në vitin 1974. Aktualisht, baza gjendet vetëm në këtë teritor, këtë teritori këtu. Ky është teritori bazës detare. Që është 4 hektarë. 4 hektarë. Kurse, pjesa tjetër, kjo pjesa këtu, dhe kjo pjesa këtu, janë jashtë planit prapjes, por në administrimin e forcës detare. Baza dikur ka qenë më e madhe. Po të shikojmë këtu, janë shtuar vorezat, ka qenë pjesë e bazës dikur. Baza shtrije deri këtu. Por, me zvoglimin e kapaciteteve, apo me modernizimin me këto, baza ngelin në 4 hektar, dhe pjesa tjetër, që është kjo prona këtu, dhe kjo prona këtu, nuk janë më në planin e prapjes, duke të kërë në planin prapjes, është një planin prapjes miratot nga Presidenti Republikës, është aset strategjik i Shqipërisë dhe është përtej ligjit për administrimin e pronave publike. Pra, në bazë të ligjit, prona publike i takon pronar është Këshilli i Ministrave, por për pronat në planin e prapjes, vendimarrësi është Presidenti Republikës. Pse, se ka të bëjë me sigurinë kombëtare dhe... Sepse, ka një vendim të gjykatës pushtetuse të vitit 2015, që i quan asete strategjike dhe kompetencën për të përcaktuar se kush do ta ketë planin e prapjes, ja ka lënë presidentit. Faktikisht në 2014 në ndryshua ligji për pushtetet dhe e kaluan kryeministrit. Por vendimi gjykatës kushtetuese ja kaloi prapë presidentit. Pra i do të thotë që këto vlera, këto asete që janë në planin e prapjes, që konsiderojnë kapacitete operacionale të forcës zetare apo të forcave të armatosura, vendosen nga presidenti dhe nuk mund të aplikohet ligji për pronën publike pa miratimin e presidentit. Me këtë pretendime keni quar në spak? Pikërisht, ky është pretendimi. Sepse ose dhënien me qira të privatës, më mirë të themi, pronën që gjendet në planin e prapjes, edhe pse pronar quhet Këshilli i Ministrave, nuk mund të bëj veprime për aq kohë sa presidenti ka vendosur që është në planin e prapjes. Okej, kjo është një çështje që po hetohet nga prokuroria e posaçme.